Bronisteva Tomasova, ambasadorja Çeke në vendin tonë, ka tentuar të rrëzojë aludimet rreth kushtëzimit të statusit kandidat të Shqipërisë nga shteti që ajo përfaqëson me marrëveshjen mes qeverisë shqiptare dhe Çes. Ajo tha se vota pro e Çekis kushtëzohet vetëm nga progresi në reforma. Mendoj se gazetarët i kanë ndjekur çështjet për paramarjes së statusit të vendit kandidat. Në fakt, Komisioni Europian, Banka Botërore e Qeveria Çeke e kanë mbështetur me mirë kuptim marrëveshjen e qeverisë shqiptare me Çes. Kur japim statusin për një vend, gjithmonë konsiderojmë se si kanë ecur këto reforma për atë vend, ka thënë ajo. E pyetur për hetimin ndërkombëtar për çështjen Çes, diplomatia çeke qëndroi lart një përgjigje direkte, duke e cilësuar çështje të brendshme të Shqipërisë. Si diplomate e huaj, nuk dua të komentoj këtë çështje që e quaj si çështje të politikës së brendshme. Në fakt, zbatimi i ligjit dhe një gjyqësor i pavarur janë shumë të rëndësishëm për operimin e kompanive në vend dhe për zhvillimin e suksesshëm të punës së tyre, ka thënë Tomasova. Ambasadorja çeke ishte në Elbasan për konkretizimin e projektit për fëmijët e dhunuar i bashkëfinancuar nga qeveria çeke.